Një episod tjetër unë kam me Nemirushin në Beograd, mas interpretimit të shkëlqyer të tij të Sokratit, ne po shëtisnim së bashku. U futëm në kalan e Beogradit dhe atje përpara nesh një zotëri, përballë nesh u përkul, hoqi kapelen e tij, Republik dhe e vendosi përsëri. Dhe Mirushi u shtang, sigurisht unë i thash Mirush, me siguri do të jetë një nga spektatorët e shfaqjes së mbrojtshme tënde. Pra, i tregova këto dy momente për të thënë se sa forcë kishte interpretimi i Sokratit, sa forcë kishte vetë Mirush Kabashi me talentin edhe punën e tij të jashtëzakonshme, me seriozitetin, me korrektësinë e tij, me përkushtimin e jashtëzakonshëm që ai kishte në punë.